Shumë ukrainas frikësojnë se nuk kanë kohë mjaftueshëm për t'u larguar nga Kievi. Ata vrapojnë në stacionin e trenit, në përpjekje për të siguruar udhëtimin e ikjes, për të gjetur një vend të sigurt, larg sulmit rus. Ne po largohemi, kemi frikë se do të vritemi nga ushtarët rus. Kemi frikë se një raket do të na godas në shtëpi, po ikim sepse duam të mbetemi gjallë. Morëm macet, morëm fëmijët, duam të gjejmë një vend të sigurt për ta. Rreth 500.000 njerëz, më së shumti fëmijë, gra dhe të moshuar janë larguar tashmë nga Ukraina e po qëndrojnë në shtetet fshinja. Qëndruam në kufi për 2 ditë, kishte shumë trafik. Ishim me fëmijët, por kishte dhe vullnetar. Na dhanë ushqim dhe çaj. Komisionera e ABE-s për çështjet e brendshme, Ilva Johansson, vizitoi kufirin në Rumani, ku po qëndrojnë me mira refugjat Ukrainas. Përgjegjësia ime specifike si komisionere për çështjet e brendshme është të sigurohem që ata njerëz që mund të arrijnë në kufirin e Bashkimit Evropian duhet të mirëpriten ngrohtësisht. Rreth të gjata makinash dhe autobuzësh qëndruan në pikat e kontrollit në kufin të Polonisë, Hungarisë, Slovakisë, Rumanisë dhe Moldavisë, jo antare e BE-s. Shumë ukrainas madje kaluan kufit në këmbë dhe të roqën zvarë valixhet e tyre, duke kërkuar strehë e siguri larg shtëpisë.